Ndërkombëtar miqësor, tashmë Marcel Keizer, Gjermani Keizer, një nga ndërkampionët e botës në lojën e nënçit, luan kundër B.Cufe, i cili se kemi theksuar është në vetëm 16 vjeç, i stërvitur nga drejtori teknik i Federatës Shqiptare të Bilardos dhe njëkohësisht trajneri i tij personal, zoti Panozaqi, të cilin e kishim në koment në ndeshjen e parë. Por një eveniment në komentimin e këtij takimi kam edhe profesor Steve Lills, i cili sapo dha të shohun artistik në lidhje me Bilardon Artistike. Welcome Mr. Steve in this game. And what do you think about the Albanian player Besmir and in general in all of the Albanian player, and about something about of the artistic billiard and your show for those 4 days in Albania? How do you impression for Albanian players and for everything? Albanian players have the most important ingredient to become champions. They have a heart for the game of billiards. Mr. Steve thotë se kanë një zemër të madhe dhe një pasion të madh lojtarët shqiptar në lidhje me bilardon, të cilin ai e konstaton gjatë vizitës tij në Shqipëri. You must have Bashkët pasi kanë një pasion shumë të madh për bilardon, cilin unë e shikoj thotë. I expect to see some world contenders coming from Albania in the next couple of years. Both artistic and 9-ball and 8-ball. Ai thotë se përveç bilardës artistike, ai do të ndihmojë Shqipërinë edhe në lojën e bilardos me 9 gur dhe si në lojën e 8-shit, të cilët siç dihet, ata që njohin bilardon janë 2 disiplina shumë të rëndësishme. I was just talking to David, and he said that he's already learned all 40 shots in the program, and I told him to send me an email to let me know what his score is. I think he will break 200 very soon and be a world contender. Ai ka folur dhe me përkthyesin e tij Davidin dhe sipas programit të tij, të cilin ai realizoi këtu në Shqipëri për rreth 3 ditë, kishte 40 goditje të cilët u realizuan nga të gjithë lojtarët shqiptar. That would be 200 points out of a possible 334. Nga 200 të mundshme, të cilët janë pikët e këtyre 40 ushtrimeve, deri në 340 pikë të mundshme, lojtarët shqiptar i kanë realizuar dhe është e mundur që të realizojnë dhe më shumë. Now I'm just watching this 9-ball match right now. This young boy has one of the most powerful strokes I've ever seen. Tani thotë së bashku ne po shikojmë edhe këtë djalë 16 vjeçar, i cili është një goditës shumë i fuqishëm dhe shumë i mirë i bilardos me 9 gur, të cilin ai ka shpresë se mund të bëhet një ditë dhe kampion bote. He's about to pocket the 9-ball and go up 1-0. Pra tani siç e shikoni, ai është duke studiuar goditjet e Besmir Cufes, Blonjati Cufe, i cili ka vetëm bilën në numër 9, të cilin e ka realizuar dhe njëkohësisht përgëzohet me duart trokitje këtu nga studio e Telesportit, goditja e fundit e Besmir Cufe, lojtarit të Vlorës. Marcel Keizer might have more experience, but Besmir has more potential and a more powerful stroke. Ai thekson se Marcel Keizer është më shumë profesionist dhe ka më shumë eksperiencë në këtë lojë, por Besmir Cufe është lojtar më potent në lojë dhe më i përgatitur në shumë elemente të kësaj loje. He's trying to play power back. Marcel just scratched the cue ball off the table. He has to slow down and not try to match power for power. Ai në këtë moment kritikon Marcelin në goditjen e parë të çarës së bilave, duke thënë sepse duhet të kishte më pak forcë në këtë goditje dhe nuk duhet ta kishte nxjerrë bilën e bardhë nga tavolina. The only chance Marcel has is if he plays a lot of safeties and tries to slow the young boy down.
Ka një mundësi, thot Marceli, që të luaj më ëmbël, më butë, do me thënë siç është në lojën e bilardos, është shumë fort, dhe e vetmja mundësi është kjo që ta mposhtë, thot Besmerin, për arsye sepse ai, siç e ka theksuar jam përpara, Besmir Cufe është lojtar potent në goditje dhe shumë i përgatitur në I think this young man will be a contender for the World Nine-Ball Championship within the next year or two. Ka mendimin thot se vitin tjetër nëse punon kështu, Besmir Cufe mund të jetë dhe një nga kampionët e arshëm të botës në bilardon me 9 gur. And he has an excellent coach, Roland. He's got the best coach around. Sepse ai njëkohësisht thot ka edhe një trajner të shkëlqyer të tij. E keni you asking about Roland Panozacci? Yes, Roland is his coach, yes. Okay, coach. He's a very good coach, and he's going to get the knowledge, and he already has the power and the stroke and the mechanic. Pra jam duke pyetur se ka fjalën për Roland Panozacin, të cilën sapo e kishim në koment, dhe ai e pohon pasi bie që ai është trajneri. He just played an excellent safety, Marcel, excellent safety right there. Marceli thot tani në këtë moment kërkon ta zbutë goditin e tij dhe ta përmirësoj. Marcel has to kick this ball and get a piece of the 5 ball. Ka vetëm 5 bila në fushë, por e ka të vështirë bil numër 5, por e ka gjetur me anë të një spondi. Njëkohësisht i ka dhënë dhe mundësi. Now have a possibility to finish the game, I think. That was a good kick, but unfortunately he left him a pretty good shot. Më shpresojmë që të ketë një gjuajtje perfekte, thot, për në lidhje me He's going to play the 5 ball up the corner and draw back for the 6. Duhet ta marrë në qoshe bilën numër 5 dhe të pozicionojë bilën numër 6, të njëjtën goditje ka bërë siç tha dhe Mr. Steve. Very good cue ball control on that shot. E kontrolloi shumë mirë, thot, çokun e bardhë, Besmiri. Now he'll slide the cue ball down table to the 7. Duhet mendoj bilën numër 7, thot dhe Mr. Steve, mjeshtri i madh i Bilardos me 9 gur. He has a good angle on the 7 ball. Është një pozicionim shumë i mirë, thot, për bilën numër 7, pra gjithmonë po e përgëzon gjitha goditjet e tij. He'll draw back off the 7. Duhet me pak të thithur. E ka realizuar. He's straight on the 8 ball. Edhe është pozicionuar mirë për bilën numër 8. Now he just has to stop the cue ball right where the 8 ball is. Ai duhet mundohet ta stopoj çokun e bardhë në mënyrë që të pozicionohet mirë për bilën numër 9. Pra duhet ta stopoj çokun e bardhë në këtë goditje. There it is. Shumë mirë ka realizuar, është parashikuar. Excellent cue ball control. Ishte një kontroll ekselent, thot, i mrekullueshëm i çokut të bardhë. 2-0. Dhe njëkohësisht ai udhëheq me rezultatin 2-0 ndaj disa herë kampion ndërkombëtar gjermanit Marcel Keizer. Marcel Keizer might not get too many more chances. I think the young man, he's going to get a rhythm. And he's going to start running racks if he gets his break working. Mendoj, thotë, se ka edhe 2 herë shanse Marceli për arsye sepse rezultati është 2-0. Tani radhën e të çarës së bilave ka Besmiri, i cili nuk ka realizuar. Marcel has to play a safety. He has no shot. Unfortunately, he didn't get a good shot after the break. Mbas të çarës nuk u ka në një pozicion të mirë, thotë, për goditjen e bilës së radhës. He'll probably play a safety off the 1 ball over to the left side of the table. Do të mundohet që të very good safety. Godasë me hile, si që në lojën e Bilardos. Njëkohësisht nuk është pozicionuar. Besmir has to kick at the 1 ball. Duhet të gjej, thotë, numrin 1. Për arsye se është i fshehur dhe mund të penalizohet. Oh, excellent shot. It's a good kick. Një goditje perfekte. And he got a reward too. He got a reward for a good kick and he left Marcel with no shot. Dhe njëkohësisht thotë ka lënë një goditje jo të përshtatshme për Marcelin, edhe pse me të gjetur bila numër 1. Marcel might be able to see a little bit of the 1 ball. Ai e shikon shumë pak bilën numër 1.
But he should play a safety and drive the cue ball down the other end of the table and leave the one up where it is. Dhe tash do të mundohet që të gjejë domethënë bilin numër 1. Ka përdorur Marseille. Well, he's thinking, I think he can see a little more of the one ball than I thought. Po përpiqet që të kapë bilin numër 1. No? Nuk e ka realizuar, është penalizuar. Couldn't see it. Now, Besmir has ball in hand. Tani Besmiri e ka zotëron çokun në dorë. He's looking for a pocket on the 2 ball. Është duke shikuar për të pozicionuar për bilin numër 2. He'll make the 1 ball in the corner, but he'll have to probably know he's going to play a safety. He's going to leave Marcel with no shot behind the 5 ball. Ka disa mundësi ose ta marrë në He's going to stop the duhet ta cue ball behind the 5. Duhet ta stopoj çokun e bardhë për të lënë në pozicion jo të përshtatshëm. Excellent safety. Ka goditur shumë mirë. Pra, siç e theksuam, kemi një rezultat 2-0 në favor të Besmir Cufes. Okay, Marcel has to kick the 1 ball here. Ndërkohë që Marceli duhet të godasë bilin numër 1 me anë të një goditje brigole. That's a good kick. Let's see if he gets rewarded. E ka realizuar. Është një goditje e mirë. Looks like he might be able to make the 1 ball up in the corner, but it's going to be very difficult to get a shot on the 2 ball. Është shumë e vështirë që të merret bila numër 1, thot Mr. Steve. Prandaj duhet ishte të e ka realizuar. He has to play a combination, 2-6 combination, and hope to hold the 2 ball for position in the same pocket. Kështu që në këto momente ai ka mundësi për të mbaruar këtë set, pasi ka disa mundësi. Nuk e ka realizuar bilin numër 6, pasi ishte me 2 goditje. But he left Marcel no shot. I don't think Marcel can see completely the 2 ball. Nuk mendoj thot që mund ta shikoj për të realizuar. Megjithatë ta shohim nëse do ta realizoj bilin numër 2 Marcel. He ka realizuar. He saw enough, yes, he saw enough. Po, ishte ai shikonte tamam, thotë shikonte plot këtë bil. This is a very difficult run out. He's shooting one end of the table to the other. Ishte vështirë kjo goditje e bilës numër 3 pasi e kishte shumë afër spondit. Pozicionohet për bilën numër 4. Wow, he's still in trouble. He's still shooting from one end of the table to the other, and now he's going to have a very difficult time if he makes the 5 getting on the 6 ball. Duhet të mendoj thot për bilën numër 6 mbasi të realizoj pesën pasi është distanca e largët. What a shot. What a fantastic shot. Ishte një gjuajtje fantastike. Ishte gjuajtje fantastike. Përgëzohet Marceli nga Steve. Përgatitur për bilën numër 6. Okay. Marcel's going to play the 7 ball in the corner and draw up table for the 8 ball up the other corner. Duhet të marrë në 7 në qoshe dhe pastaj të pozicionohet për bilën numër 8. Okay, he's got another long shot. This is not an easy shot here. Nuk është goditje e lehtë bila numër 8. Pasi është disi larg xhepi të qoshes. Very good shot. Shumë goditje e bukur. Still a little tough shot here.
That was a fantastic. Oh, wow! What a tough shot. Very tough. He made a fantastic run out, but he could not do anything because the cue ball was on the rail, so he had to roll it and take his chance going towards the pocket. So it was very unfortunate. Ndoshta është që ky pa fat thot për arsye sepse nga që ishte goditje e lektë, mund të ketë pasur një devijim të vogël nga fusha e Bilardos. Edhe nuk është komanduar mirë nga it would have been 2-1 his break. Now it's 3-0 and Besmir has the break. Dhe ndërkohë Besmiri përfiton duke u dhëqur 3-0. No, I'm sorry, they're playing alternate breaks, yes? Yeah. Okay. Yeah. So Marcel breaks. You are Mr. Steve. Yes. You are is the first time that you are working with Albanian players in the artistic billiard. Yes. And some lesson about 9-ball and 8-ball. Yes. What do you think about in the future for the collaboration between Albanian Federation and World Federation? Because we know that you are chairman in the World Championship of billiard with 9-ball and artistic billiard. Okay. I was chairman of artistic pool division from 2000 to 2004. Jam duke I thënë në lidhje me bashkëpunimin që do të pasohet në të ardhmen në lidhje me Bilardon Artistike, pasi dihet që zoti Steven Smith për kuriozitetin tuaj është një nga zyrtarët kryesorë të Bilardos Artistike që nga viti 2000 edhe deri në këtë vit që jemi tashmë dhe jemi kurioz të dimë se në çfarë fushash do jetë bashkëpunimi midis Federatës Shqiptare të Bilardos dhe asaj amerikane dhe ndoshta botërore. Meanwhile, Besmir just made a fantastic shot. Passion, number 1, and then work hard, number 2. Ai thotë se së pari duhet të keni pasionin dhe së dyti një punë vërtet të madhe për të bërë në lidhje me Bilardo. There is only one other country in the world that has the passion that I've seen in Albania, and that's the Philippines. Those are the top 2 countries for passion for pool. Të njëjtën gjë thotë kam parë edhe në Filipinet, pra ju shqiptarët, lojtarët shqiptarë dhe Filipinas kanë një gjë të On the 2-ball. Thotë se në këtë moment ka bërë një goditje fantastike Besmiri. He looks like he's going to run out from here and take a 4-0 lead, perhaps, if he can get on the 4. Dhe tani duhet të mendoj për pozicionimin e bilës numër 4 mbasi të godas bilën numër 3. But anyway, I wrote many of the shots in the artistic program. Some of them are my shots, and I approved all the shots. Unë thot jam duke punuar thot në lidhje me gjithë programin që ju solla ju këtu. So I understand what it takes to make the artistic shots. Dhe unë e kuptoj thot se çfarë do të punoj në lidhje me këtë gjuajtje artistike. And I see many of the Albanian players have the skill and the desire to play artistic pool. Dhe disa nga lojtarët shqiptarët do të vazhdojnë dhe do të kenë suksese në lidhje me bilardon artistik. What I would like to do, since I still work as the tournament director for the artistic, I direct the artistic championship. We want to have a European championship, and I'd like to have the European championship in Albania, if not this year, maybe next year. Do të mundohem thotë dhe kam dëshirën e madhe që të organizoj një turne europian, pra kampionatin evropian në Shqipëri të bilardo artistike, ndoshta jo këtë vit thotë, po vitin tjetër. I will probably be the tournament director and work with Tom Dr. Q Rossman, who worked with me as the co-chairman, co-tour director. You know, I was the chairman, but we worked together on the tour. Pra në këtë moment e thotë unë do të punoj në lidhje me këtë së bashku edhe me unë jam dhe njëkohësisht direktori i turnamentit thotë. Ndërkohë që është interesante pasi po luan the Besmir Mr. Steve is playing very good. Oh, Besmir is playing excellent. Pra duke luajtur shumë mirë Besmiri.
That's a good shot. He put a Kjo ishte little një goditje perfekte. hold English on that, so he came up at the right angle. Ka pasur një falco të vërtetë. And now he just has to follow up after coming off the bottom rail. He has to come up for the 9 ball. No problem. Nuk ka pasur problem për të dalë në bilën numër 9 dhe ka pozicionuar shumë mirë, pasi ka realizuar në bilën numër 8. And now it's 4-0 after he makes this 9 ball. This is not a problem. Nuk besoj të jetë ndonjë problem, thot, në lidhje me marrjen e bilës 9 nga Besmiri. E ka realizuar. So we would like to have the European Championship for artistic pool in Albania. Pra dua të bëj, thot, edhe një herë dua të realizoj kampionatin e Bilardos Artistike Europian në Shqipëri. We have a possible sponsor here in Albania who showed me the Sheraton Hotel, the new hotel, Sheraton. Yes, and the ballroom in the Sheraton Hotel as a possible location to hold the European Championship. Ka mundësi që në hallin e Sheratonit, thot, të realizohet ky aktivitet europian. And then we're going to send 2 Albanian 9-ball players to America, and I'm going to take them to some tournaments, help to arrange to have them play in some American tournaments, so they get experience before the World Championships. Dhe do të bëjmë një bashkëpunim, thot, së bashku mund të sjell dhe 2 lojtarë amerikan dhe njëkohësisht të ketë një bashkëpunim dhe me përfaqësuesen amerikane të Bilardos me nëngur. That was an excellent safety that Besmir just played on the 1 ball. Kjo ishte një mbrojtje perfekte, thot, e Besmirit në. This young man not only has a powerful stroke, but he plays very smart. Është një lojtar, thot, I cili luan shumë bukur me çokun dhe mendohet shumë edhe për mbrojtjen. Marcel had no chance to hit that 1 ball. Marceli në këto momente nuk ka shans që të gjejë, thot, bilën numër 1 dhe I le mundësinë Besmirit. Besmir has an opportunity to be a world champion because he can combine knowledge, safety play, and powerful stroke all together, which you have to have for a 9-ball champion. Ka mundësi, thot, që Besmiri të jetë kampion bote në bilardo me nëngur, për arsye se plotson të 3 elementet, ka goditjen potente, ka goditjen mbrojtëse dhe atë teknike. And being young is an advantage in 9-ball because it takes a lot of energy to play 9-ball. Ka një avantazh, thot, për arsye sepse është shumë I ri, siç e dini është thjesht 16 vjeç dhe he just played another very smart safety and left Marcel behind the 2 ball. Another smart safety. Pra vazhdon të luajë me në mbrojtje, thot, Besmiri dhe e vështirëson Marcelit goditjet. Marcel has to try to kick off the side rail and hit the 1 ball. Po përpiqet që ta kapë me spondin e gjatë bilën numër 1. Oh, that worked out pretty good. Marcel got a good hit, and he was fortunate to leave him with a very, very difficult shot. Edhe ka një goditje të vështirë për Besmirin. Again, Besmir plays smart. Përsëri Besmiri Oh, he played another excellent safety. That's 3 excellent safeties in a row. Ka bërë 3 gjithsej, thot, goditje ekselente. He is very smart for his youth. Mbrojtjen. The champion of 9-ball this year, first time ever a person under 20 won the 9-ball championship. From Taiwan, a player 16 years old, the same age, won the world 9-ball this year. Kampioni I botës aktual është nga Tajvani, thot, edhe gjithashtu ai është 16 vjeç si Besmiri. Prandaj ka shpresa tek Besmiri që mund të jetë edhe e ka thënë disa herë në takimet që ai ka bërë që mund të jetë vërtet një kampion bote në të ardhmen. No teenager has ever won the 9-ball championship till this past year. Prandaj mosha atë është ajo që theksoj edhe më përpara që ne ta theksojmë sepse I jep energji mosha e vogël që ka pasi ai është vetëm 16 vjeç. Again, Besmir has ball in hand, anywhere on the table. Përsëri e ka në dorë, thot, çokun e bardhë dhe ka mundësi që të luajë lojën e mbrojtjes. And instead of playing a run out, he's playing another safety because this will be 3 misses in a row and Marcel will lose the game. Luaj përsëri foul, thot, pasi nëse bën 3
Oh, Ai mund të that humbë was dhe perfect. lojën. That was Edhe perfect. kjo ishte perfekte. That was goditje. perfect. Marcel has to make a miracle shot on the one to save the game because of three scratches in a row, he loses the game. Dhe tani ai ka rrezikon për një faul të tretë dhe rrezikon lojën, pasi sipas rregullores Bilardos me 9 gur. Nëse lojtari bën 3 goditje të gabuar, atëherë Besmir is showing that he's been coached to play smart. His coach, this is a credit to his coach that he's playing so smart. E ka mësuar mirë thotë trajneri që të bëj këtë goditje kaq perfekte. There it is. That's one victory for the coach. Dhe kjo është një fitore e madhe për trajnerin e tij, thotë Roland Panozaçi. Very smart. Oh, I'm sorry. I thought that was 3. That's only 2 in a row? Yes, is the second penalty for tell him excuse me. I thought second mistake. Kërkon të falur përse ishte gabimi i dytë i Marcelit, jo i treti, kështu që vazhdon ky set. Now he has him on 3 in a row. Tani është thotë gabimi i tretë që pritet të jetë nga Marceli dhe ta humb lojën. So we get to brag about the coach a little more. Kështu që pritet një gabim Marcelit, të cilin e parashikon dhe vetë bilardisti i madh Mr. Steve Lillis. Tani Marceli po mundohet të kapë bile numër 1. There it is. 3 in a row. Excellent. Dhe Besmir Cufe udhëheq me rezultatin 5-0, është një rezultat i thellë. Now 5 Besmir 0 Marcel. What do you think about this result? I think we have. Çfarë mendoni them në lidhje me rezultatin? Yes. Not yet. No. A little pause. Ndërkohë që ka filluar seti i 6 i takimit midis Besmir Cufes të përfaqësueses shqiptare dhe Marcel Keizerit të Gjermanisë, siç e theksuam, kam në studio në mikrofon në këtë komentim edhe mjeshtrin e madh të Bilardos Artistike, zotin Steve Lillis, i cili për 4 ditë rresht trajnoi disa nga bilardistët më të shquar shqiptar dhe kemi nderin që ta kemi në këtë koment pasi shprehu vetë dëshirën për të komentuar lojtarin 16 vjeçar Besmir Cufe, të cilin ai e ka quajtur një kampion të ardhshëm, pse jo dhe botëror në bilardon me 9 gur. Okay, Mr. Steve, you can continue to comment this game. Well, I'm just admiring this young man's mechanics, his bridge, his stance, everything is very solid. He has a wide stance. Ka disa cilësi shumë pozitive, pasi mbi zotëron një qetësi. He has very good balance. Ka një balancë të shkëlqyer. And he generates a lot of power from his long legs and wide stance. Dhe shikoj edhe në qëndrim që ka një qëndrim perfekt në goditje. He keeps his head down on every shot. He doesn't jump up. He stays down on every shot and follows through. Mbaron thotë goditjen, shkon ulet dhe është gjithmonë i lirshëm në goditje dhe he could be a future world champion for Albania. Ai mund të bëhet shumë shpejt ose më vonë nga puna e tij dhe një kampion i vërtetë. Ndërkohë që ka gabuar Marcel looked like he maybe miscued a little on that shot. I think he's flustered. I think he knows he's beaten. 5-0 going to 7. I think he's feeling pretty much hopeless right now. It doesn't look like Besmir is going to miss anymore or make any mistakes. He's hit him with everything. Safeties,
run out, E everything. kam poshtur thot në të gjitha drejtimet Besmir Marcelin dhe tash ndoshta ka një farë rënje, qoftë edhe nga ana morale Marcel. Good strike. Yes, excellent. Goditje vërtet shumë His speed is excellent. edhe shpejtësia është ekselente, perfekte për pozicionimin. He's always on the right angle of the ball, so he can come off the cushion. He plays to the correct side of the ball. Luan gjithmonë në pozicionin korrekt të fushës edhe pozicionohet mirë për bilën e radhës. Kontrollon goditjen shumë mirë. Look at that, perfect. He's got a little angle on the 8 ball. He'll probably roll down to the bottom rail and come up for the 9. Tani duhet ta rrotulloj pak 8-ën, çfarë thotë të dalë në 9. Oh, a little bit too far. He's got a little tough cut shot here. Duhet pak më lehtë, jo aq fort. Megjithatë ka mundësi që ta I think that he can do it. Oh yes. Mendoj them se duhet ta realizoj pasi He është should make this shot. godit ka precizion në goditje. Edhe pse është pozicion i vështirë, jo i lehtë. Yes. Shumë bukur. Shumë bukur. He showed a lot of maturity there because he took his time and waited till he felt comfortable before he shot it. Oh, I want to say that when we come back. Pra, Besmir Cufe udhëheq me rezultatin 6-0, është një rezultat i thellë, duke ditur dhe eksperiencën e gjermanit Marcel Keizer. Did you say that? Okay, he broke a ball in on the break, and he has an opportunity to run out and win the match 7-love. Ka një mundësi thot për të kaluar edhe 7-0, për arsye sepse ka futur gurme të qarë. Oh, that's his first miss of the match. Ishte gabimi I parë thot në këtë ndeshje. Edhe pasi ka pasur mundësi që t'i marrë të gjitha bilat në mënyrën e vendosjes. Nobody's perfect. The best players in the world miss too. Çdo njeri, edhe lojtarët e mëdhenj thot gabojnë, nuk mund të jenë gjithmonë perfekt. The important thing is that you keep the right attitude after a miss. E rëndësishme është që të ruash atë ekuilibrin në lojë. Marcel Keizer played an excellent safety there. Marceli tani ka bërë një mbrojtje të përkryer. Now we'll see how Besmir kicks at the ball, his kicking skills. Duhet ta kapë tani numrin 1. Duhet të bëj një të gjetur me anë të spondit. That's a good kick. Një goditje thot shumë e bukur. But he did not get rewarded. He left a good shot. Nuk mundi No që të reward. fshehë. Ka lënë mundësi Marcel Marcelit has an opportunity for a run out. për të realizuar bili numër 1. Okay. Okay, Marcel will draw back off the Good two position for balls number 2. balls. Yes. Pra është pozicion I mirë për bilën numër 2. Okay. This shot here, he's Edhe gonna për bilën numër he's 4 gonna have to pozicionon. go make the 4 on the side, go down table, and come back up for Duhet the të 5 on the godas other sot side. të kaloj tek spondi I shkurtër dhe të kthehet përsëri tek bila numër 5. Atë ka realizuar. He took a gamble there, but it worked out. He came right at the 5, and it rolled just right. He doesn't quite have control of the table because he hasn't shot much. Nuk vërtet ishte një kontroll I mirë I bilës numër 5, por ka pasur edhe pak shans. Besmir has been dominating the table, so he doesn't have a feel. Marcel is cold right now because Besmir is doing all the shooting. Prandaj thotë që Besmiri në këto momente ka mundësi që ta humbë këtë set. Marcel needs to win this game and then break and run out to get a feel for the table. Prandaj thotë Marceli në këtë moment duhet të marrë veten
për arsye se ka mundësi që të That was an realizojë. excellent shot. Kjo ishte një goditje shumë e bukur, thotë. That showed a little control and confidence there. Pasi ka pasur një kontroll të çokut Okay. dhe ka marrë seti I parë për Marceli. Okay, now is it off right now or is it still running? Okay, now Marcel has an opportunity to get a little of his confidence back. If he can break and run this rack, he might be able to put a rack or two together and get close enough where he has some kind of a chance. Prandaj thotë ka ngushtuar disi diferencë, ka marrë setin e tij të parë, tani ka mundësitë që të përmirësojë atë lojën e tij, për arsye sepse Besmiri nuk e ka lënë që të dalë në lojën e tij, pasi ka lojtur shumë mirë. That was an excellent break. Ja pra një çarë shumë e mirë e Marcelit. Marcel will play the one ball in the side pocket. Tani Marceli do pozicionohet për bilën numër 1. Come back up table for position for the 2 ball in the corner. Dhe do të kthehet për pozicionin e bilës numër 2 që duhet ta marrë tek cepi. Oh, that got away from him. That's not good. Nuk që goditje mirë dhe He let that ball ka go. He hit foul. it. Yep. He doesn't have a feel for the table. That was his opportunity to try to, but he lost control. Edhe ka humbur të kontroll, ndërkohë që përpiqet për And now Besmir is trying to make a 2-9 combination to end the match. Duhet që të Besmiri përpiqet thotë për të marrë bilën numër 9 me 2 bila. This is not an easy shot. Është një gjuajtje jo e lehtë kjo. Të shohim. I would play the run out if I was shooting. Shumë e bukur. Goditje shumë e bukur. Ka marrë bilën numër 9. Dhe fiton me rezultatin 7-1 kundër Marcel Keizerit. Besmir might be the best 9-ball player in Albania right now. Mendoj thotë se është lojtari më I mirë në Shqipëri. A very powerful exhibition of 9-ball. Ka luajtur shumë bukur bilën numër. He only missed one shot. And Ka humbur vetëm një goditje. he played maybe 8 or 9 excellent safeties. Ka bërë 8 ose 9 mbrojtje të përkryera. He put a demonstration of excellent shot making, excellent safety play, Ka bërë perfekte goditje dhe perfekte mbrojtje. and excellent cue ball control. Edhe një kontroll perfekt çoku të bardhë. Marcel Keizer never really had a chance in the match. He could not get Nuk ka going. pasur shanse thot në këtë ndeshje.